sezionin sot, titullin 26 shkampion, duke që Vllaznia nuk kanë ndërmend nalet në fitimin trofeve. Shkodra sot, faleminderit ju gazetarëve, Shkodra sot ka pas 2 ngjarje historike, 26 herë Vllaznia kampion, edhe 17 herë Nilsson Hysa, edhe sot ka dërzu dorezat në rrimën Shkodran për boksin amatër, boksin profesionist dhe vazhdojnë. Pra, jam shumë i revoltuar për bashkin, për njerëzit e bashkisë që nuk kanë as moral, as fytyrë, që mos kish, që nuk marrin pjesë asgjë. Çajna na serba nuk jena pjesë e Shkodrës, faleminderit vetëm tifozish e biznesmenëve të Shkodrës që kanë ardhur. Turp kanë bashkia e Shkodrës. Edhe kanë për të përball me mua me tona forcë me gjithë që kemi të disponojmë për kundër tyre. Turp pa besh. Po nere par karakter, gjithë ata me në kërë kërëtojnë, tonë ta që vinë safi ti. Faleminderit për ju. Shumë lidhe me kampionatin, fa i knasho jeni me buksire të tuaj? Jam shumë i knasho, sepse kë kampionat... Kë kampionat, na kena vujtë shumë, sepse kena pas problem peshash, kena pas edhe problem se në vitin e kalum, tre kampiona që kanë kënë vitin e kalum, si mjetë nuk ishin, prandër në avdash një punë. Kena kërku dhe bashkia, pak në minimume në e grumullu një javë sportisët, sepse kishin problem shumë peshen, pra nuk në avdha asë i dritë të shirë. Fatëm në shumë për jeshë.